Afrimi i fazës ndërtimit të gazsjellësit Trans-Adriatic Pipeline ka sjell në portin e Durrësit përfaqësues të konsorciumit financues dhe ndërtues. Pranë autoritetit portual të Durrësit mësohet se një ekip drejtuesish dhe specialistësh të konsorciumit janë interesuar për infrastrukturën portuale dhe për kapacitetet e tij pritëse të pajisjeve që do të mbërrinë. Porti i Durrësit do të jetë nyja nga ku do të mbërrinë të gjitha materialet e nevojshme për ndërtimin e gazsjellësit, që nga makineritë deri tek materialet e tjera. Më pas, diku në afërsitë e Kavajës pritet të ndërtohet edhe një nyje magazinuese ku do të kryhet përqendrimi i tyre para se të shpërndahen në drejtim të fronteve të punës. Mësohet se përfaqësues të konsorciumit Trans-Adriatic Pipeline janë interesuar për gjendjen e kalatave, sheshet pas tyre, thellësitë ujore pranë kalatave për tipet anijeve që mund të akomodohen, llojet dhe kapacitetet e elektrovinçave dhe të pajisjeve të tjera ngritëse. Gjithashtu, jashtë interesimit nuk kanë mbetur as lidhjet e portit të Durrësit me rrjetin rrugor të vendit. Aksioner në konsorciumin që do të ndërtojë dhe menaxhojë gazsjellësin nga rajoni i detit Kaspik në Azerbajxhan deri në detin Adriatik në Itali, janë shumëkombëtia britanike British Petroleum, kompania shtetërore e naftës e Azerbajxhanit dhe shumëkombëtia norvegjeze Statoil, secila me nga 20% të aksioneve, kompania belge e shpërndarjes së gazit Fluxys me 19% të aksioneve, kompania spanjolle Enagaz me 16% dhe zvicerjane Axpo Holding me 5% të aksioneve. Konsorciumi Trans-Adriatic Pipeline ka shpallur tenderin për fillimin e ndërtimit të terminalit të pritjes së gazit në Itali, i cili do të mundësoj shpërndarjen e tij në Evropë. Ndërkohë, deri në bregun italian do të ndërtohet edhe tubacioni afro 870 km i gjatë, nga të cilët 211 km janë në territorin e vendit tonë. Ndërtimi i gazsjellësit parashikohet të kërkojë një fond prej më shumë se 1.5 miliardë euro e do të jetë funksional në vitin 2018. Për të lehtësuar punën dhe bashkëpunimin mes konsorciumit ndërtues të gazsjellësit dhe portit të Durrësit, të dy palët pritet të nënshkruajnë së shpejti edhe një memorandum mirëkuptimi dhe bashkëpunimi. Gazsjellësi Trans-Adriatic Pipeline është aktualisht projekti më madhor ndërkombëtar në cilin është përfshirë edhe vendi ynë.